Një ngjarje e rëndë ka ndodhur mbrëmjen e së dielës në qytetin e Laçit, ku të vrarë kanë mbetur dy persona të identifikuar si Mikel Jushi, 35 vjeç, dhe Jani Jushi, 30 vjeç, ky i fundit i njohur si ish futbollist dhe që ka pasur në pronësi edhe një lokal, vend në të cilin ku ka nisur konflikti. Tre autorët e vrasjes së të dy të rinjve në Laç janë identifikuar dhe shpallur në kërkim. Ata janë vëllezrit Markel Bushi, 25 vjeç, me vëllain e tij Manuel Bushi, 23 vjeç, ky i fundit edhe shkaku i sherrit, si dhe Vincesk Bushi, 28 vjeç, me precedent penal. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e së dielës rreth orës 20:15 minuta në lagjen numër 1 në qytetin e Laçit. Sipas policisë, konflikti ka qenë i çastit, por mësohet se shkak ka qenë vëllai i vogël i Markel Bushit, Manueli, i cili pas grindjes me dy kushërinjt, ka marrë në telefon vëllain e madh dhe kushërinë e tij Vincenskun. Pas sherrit të nisur brenda në lokal, dy palët më pas kanë dalur për jashtë për t'u sqaruar. Konflikti ka agravuar duke parë që autorët kishin armë vete, dy kushërinjt janë larguar me vrap. Por, autorët i kanë ndjekur për rreth 100 metra Klevin dhe Erjon Jushin dhe i kanë qelluar disa herë me pistolet. Njëri nga dy kushërinjt është qelluar në hyrje të një pallati në tentativë për të ikur ndërsa tjetri në rrugë. Plumbat i kanë kapur disa herë në trup kushërinjt. Ata u dërguan në gjendje të rënduar për jetën në një spital privat në Tiranë për ndihmë të specializuar, por kanë dhëruar jetë si pasojë e plagëve që morën. Po sipas dëshmitarëve, policia ka shkuar 20 minuta me vonesë në vendin e ngjarjes, edhe pse komisariati me lokalin ndodheshin shumë pranë. Pas identifikimit nga kamerat dhe dëshmia 23 personave që u shoqëruan, policia po punon për arrestimin e tre autorëve, Markel Bushi me të vëllain Manuelin dhe kushërin e tyre Vincesk Pali Bushi. Por që, si në të shumtën e ngjarjeve të tilla kriminale, drejtimi i autorëve është gjithnjë i paditur.